Egjipti bashkohet luftës izraelite. Qindra tanke hyn në Gaza. Vendet muslimane zotohen për akmarrje. Egjipti po organizon një numër të madh trupash, automjetesh të blinduara dhe tanke në kufirin e Gazës në ditën e 7 të luftës midis Izraelit dhe Hamasit. Egjipti the ueshtin e tij ndërsa Hamasi dhe Hezbollahu vazhduan të kryen insulmet e tyre ndaj Izraelit. Ushtria e Izraelit goditi 750 objektiva që i përkisin Hamasit dhe Hezbollahut në një natë të vetme. Ky operacion ajror i kryer nga avionet luftarak izraelit në një natë të vetme, bëri që Egjipti dhe Jordania të ndërmarrin veprime kundër Izraelit. Ndërsa numri i vendeve muslimane që formojnë një bashkim kundër Izraelit vazhdon të rritet, populli jordanez ka filluar të hyjë me forcë në kufit e Izraelit. Nga ana tjetër, populli egjiptian prej ditësh kërkon që ushtria të marrë masa kundër Izraelit. Sipas informacioneve të marra nga burime egjiptiane, zyrtarët e qeverisë egjiptiane kanë vendosur që të dërgojnë ushtrinë egjiptiane në Ripin e Gazës, duke mos e lënë pa përgjigje këtë kërkesë të popullit. Me marrjen e masave nga Egjipti, vendimi marrë nga ministri izraelit i mbrojtjes, Yoav Gallant, do të ndryshojë të gjitha ekuilibrat në luftë. Zyrtarët e forcave të mbrojtjes të Izraelit, ndërsa vazhdojnë sulmet në zonat e synuara në Gaza, Siri dhe Liban, i shohin trazirat në Egjipt dhe Jordani, si një tregues se dhuna e luftës do të rritet edhe më shumë. Fakti që populli egjiptian është kaq i zemëruar me Izraelin bazohet në një tension historik. 6 tetor 1973. Ka pasur një tension midis Izraelit dhe Egjiptit që ka vazhduar prej vitesh për shkak të luftës që Egjipti dhe Siria nisën kundër Izraelit. Kjo luftë u quajt Yom Kippur, sepse filloi në kohën e Yom Kippur, ditën më të shenjtë e hebrejve. Administrata e Kairos dhe Damaskut ka nisur një luftë kundër Izraelit për të rimarë lartësit Golan dhe gadishullin Sinai. Me njerë pas saj, të gjitha vendet arabe morën pjesë në këtë luftë kundër Izraelit në mbështetje të Egjiptit dhe Sirisë. Si rezultat i luftës, vendet arabe pësuan një disfatë të madhe. Vendi që pësoi më shumë humbje në luftë ishte Egjipti. Egjipti, i mbetur i vetëm në vijën e frontit fal strategjisë Izraelit, ka humbur më shumë se 5000 ushtar, afër 2200 tanke dhe më shumë se 350 avion luftarak. Edhe pse kanë kaluar 50 vjet nga kjo luftë, populli arab ende nuk i ka harruar pasojat e saj. Për këtë arsye, populli egjiptian dhe jordanez kërkon që të ndërmerren veprime kundër Izraelit në luftën aktuale midis Izraelit dhe Palestinës. Pilotët izraelit nisën një fushatë ajrore gjatë natës për të hedhur në erë tunelin nëntokësore që i përkisin Hamasit dhe Hezbollahut. Selit ushtarake, rezidencat e operativëve të Hamasit të përdorura si qendra komandimi, depo armësh, dhoma komunikimi e të tjera. Si rezultat i këtij operacioni ajror i nisur vonë në natë, me numër i madh i anëtarëve të Hamasit dhe Hezbollahut humbën jetën. Në mëngjesin e këtij operacioni të nisur nga Izraeli, filloi një kryengritje e madhe në vendet muslimane si Egjipti dhe Jordania. Populli jordanez po përpiqet hyjë me forcë në kufit e Izraelit duke u armatosur. Në të njëjtën mënyrë, qytetarët egjiptian po organizojnë marshime në rrugë, duke kërkuar që ushtria egjiptiane të dërgohet në Palestinë për të luftuar kundër Izraelit. Në përputhje me këto ngjarje që nisën në Egjipt, Irak, Jordani dhe Iran, po imet se Unioni Musliman ka filluar të krijohet, janë bërë teme rendi ditës në mbar botën. Kur vendet arabe mbështesin drejt për drejt Palestinën, kush do të marë pjesë në anën e Izraelit? Këto trazira, të cilat prej ditësh po vazhdojnë në Egjipt, po kryeshin për të hapur portën e Rafahut dhe për të mbështetur ushtrinë egjiptiane në Palestinë. Sipas informacioneve të marra nga burime rajonale, një numër i madh personash të armatosur nga Iraku po tentojnë të hyjnë në territorin e Izraelit përmes kufive egjiptian. Në këtë mënyrë, shtetasit egjiptian vazhdojnë të hyjnë me forcë në territorin kufitar izraelit duke u armatosur. Pas tyre tensioneve në Egjipt, qeveria egjiptiane ka nisur të organizojë dërgimin e ushtarëve, automjeteve të blinduara dhe tankeve në portin e Rafahut. Me vendimin e fundit që është marrë, fillimisht populli egjiptian mendoi se këto dërgesa ushtarake u dërguan në Gaza për qëllime mbështetëse. Megjithatë, vendimi i marrë nga administrata e Kairos shpejt e zhgënjeu popullin egjiptian. Me erët, presidenti egjiptian Abdel Fattah al-Sisi tha në një deklaratë se banorët e Gazës duhet jenë të vendosur dhe të qëndrojnë në tokën e tyre.
Tani, një zyrtar i lartë egjiptian i sigurisë tani i deklarat se ata kanë vendosur të rrisin masat e sigurisë në rajon për të mos shkelur kufijtë e Egjiptit me gazën. Qeveria egjiptiane, e cila ka dërguar mira trupa në kufirin e Gazës, po përpiqet të parandalojë qytetarët palestinezë që hyjnë në Egjipt. Autoritetet egjiptiane, të cilat deklaruan se janë vazhdimisht në komunikime me qeverinë amerikane dhe evropiane për ndaluar luftën, deklaruan se kanë marrë një masë të tillë për krijimin e zonave të sigurta brenda kufive të Gazës dhe dërgimin e ndihmave përmes pikës kufitare Rafah. Kështu, edhe administrata e Kairos i ktheu shpinën Palestinës. Megjithatë, populli egjiptian nuk ka të njëjtat mendime si qeveria. Ky vendim i marrë nga presidenti Tsetse ka zemëruar akoma më shumë qytetarët egjiptian. Edhe pse prej vitesh ka tension mes Egjiptit dhe Izraelit, ky vendim i marrë nga presidenti egjiptian Tsetse i habiti të gjithë. A mendoni se ky vendim i marrë nga Egjipti, një vend musliman që ka luftuar më parë me Izraelin në shumë fronte, është i saktë? Ndërsa populli egjiptian vazhdon veprimet e tij në rrugë për të reaguar ndaj këtij vendimi, burokratët egjiptian lanë të kuptohe se po përpiqeshin të arrinin një marrëveshje me Izraelin për krijimin e një korridori paqe. Por Izraeli nuk e mirëpriti këtë marrëveshje. Sipas pretendimeve, rajonet e vendosura në korridorin e paqes të kërkuar nga Egjipti janë pika shumë strategjike për Izraelin. Për këtë arsye, qeveria izraelite nuk e shikon me ngrohtësi këtë marrëveshje të korridorit të paqes. Përveç kësaj, sulmet e organizuara nga Izraeli kundër portës Rafahut kanë filluar të trembin mjaft qeverinë egjiptiane. Për këtë arsye, Egjipti, i cili nuk dëshiron të përballet me Izraelin, duket se ka marrë një vendim të tillë për të parandaluar sulmet në portin e Rafahut. Në të njëjtën mënyrë, ngjarje të ngjashme vazhdojnë të ndodhin edhe në Jordani. Jordanezët dhe palestinezët filluan të marshojnë drejt kufive izraelit për të hyrë me forcë në xhamin Al-Aqsa. Qytetarët e Jordanisë duan të marrin përsëri tokën e shenjtë. Me nxitjen e Hamasit, në vendet arabe u zhvilluan kryengritje të mëdha, ku u bën thirrje qytetarëve jordanez. Udhëheqja e Hamasit i bëri thirrje popullit jordanez të marshojë drejt kufirit izraelit. Sipas pretendimeve, mira musliman të mobilizuar nga Iraku dhe disa vende arabe u armatosën dhe filluan të udhëtojnë për në Izrael. Situata nuk është shumë e ndryshme në Irak. Mira irakian filluan të mblidheshin në sheshin Tahrir në Bagdad për të marrë pjesë në protesta dhe për të treguar mbështetjen e tyre për Palestinën. Irakianët, duke mbajtur flamurin palestinez, mbajtën marshime duke bërtitur parulla në një përpjekje për të dënuar sulmet izraelite. Në përputhje me këto ngjarje, ministri izraelit i mbrojtjes Yoav Gallant ka marrë një vendim të ri për rritjen e masave të sigurisë në kufi. Ministria izraelite e mbrojtjes i bëri thirrje popullatës civile që jeton brenda kufive të Gazës dhe u kërkoi atyre që të evakuojnë Gazën për të garantuar sigurinë dhe mbrojtjen e tyre.